Faleminderit të televizionit dhe gazetarëve, është magazina informative 5 në orën 10 minutat në VM i kemi të rezervuar për të sjellë të ju të rejat kryesore që janë regjistruar në ditën e sotme. Do të flasim për shumë ngjarje që kanë ndodhur e që paralajmërime të ndryshme që kanë të bëjnë edhe me çështjen e sigurisë së Kosovës. Një gazetar gjermane ka shkruar se presidenti Vučić hapur ka shprehur ambicjet për të sulmuar Kosovën, ndërkohë që bëhet e ditur se Serbia do të pajisjet me një kontingjent të ri të avionëve luftarak, efektit të cilëve do të shihet pas 20 ditësh, kështu ka thënë Aleksandar Vučić. Për këtë çështje do të diskutojmë këtu në studio, ndërkohë që do të kemi një debat pra këtu në studio për çështjet e sigurisë. Në pjesën e dytë do të kemi edhe një debat tjetër që ndërlidhet me çështjen e dinarit dhe me 4 prill do të ketë një takim të ri në Bruksel, ndërkohë që janë bërë 2 muaj që nga futja në fuqi e këtij vendimi. Gjithsesi do të flasim edhe për masakrën e Lybeniqit e do të shkojmë edhe në Maqedoni aty ku ka ndodhur një incident i rënë, por paraprakisht do një me titujt kryesor. Prilli rikthe në Bruxelles, sërish dinarin, emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak shpreson se këtë herë do të kapërcejnë hendekun e mbetur. 25 vjet nga masakra Lybeniqit të Pejdes, kujtohen viktimat, kreret institucionale rithekësojnë thirin për drejtësi. Deri në vrasje, prokuroria themelore në Pejë ngrit akt akuzë për rastin e 18 vjeçarit Lulzim Fejzullahu që ndodhi në janar të këtij viti e konfirmon avokati i familjes. Tarifa të reja të energjisë elektrike, zyra regulatorit nesër vendos për to, opozita thotë se do të ketë ulje të çmimit, megjithatë heshtë të zërreja. Shkojmë fillimisht të ndërruar shikues në Maqedoninë e Veriut, atje ku ka ndodhur një incident i rënd gjatë ditës së patit të shtëna me Kalashnikov në drejtim të kryetarit të komunës së Haraçinës, kështu të paktën raportojnë mediat në Shkup, e përshkashtojnë se ka edhe të plagosur të tjerë. Koha e Maqedonisë ka shkruar se të shtënat me Kalashnikov në drejtim të kryetarit të Haraçinës Ridvan Ibrahimi kanë ndodhur në momentin kur ky fundit i shoqëruar me 3-4 persona kishte dalë për të inspektuar punimet e bekantonizimit të trotuarit në rrugën kryesore që të shtëpisë për në sheshin e Haraçinës. Se Ibrahimi ka qenë cak i sulmit e ka konfirmuar edhe ministri punëve të brendshme Panche Toshkovski, cak i sulmit e armatosur sot në Haraçinë ka qenë kryetari i komunës së Haraçinës Ridvan Ibrahimi, nga shkëmbimi i zjarrit është plagosur gjali i shoferit të tij, i cili momentalisht është nështruar në ndërhyrjes kirurgjike në kompleksin klinik Nën Tereza, ndërkohë që 39 vjeçari e së i plagosur në krahror po kurohet në spitalin e Shën Naumit të Orit në Shkup, ka thënë Toshkovski për mediat. E kemi në linjë të drejtë për drejtë tani Arbendret Kocelin nga koha e Maqedonisë, pra media në Maqedoni, me të cilën do të diskutojmë për ngjarjen në Haraçinë. Zotëret Koceli, përshëndetje. Përshëndetje nga Shkupi. Çfarë ndodhi në Haraçinë? Ky incident i rënd me të plagosur, dihen detajet? Po, paka shumë si gazet kemi arrit t'i marim edhe detajet, do të thotë është një konflikt, do kësha thanë nëse e marmin pikpamjen politike në brenda subjektit njëjt politik, dhe është thjesht për çështje si të thush të interesave të caktuara. Haraçina e dim është një komunë rurale dhe krejt konflikti mes dy familjeve, do kësha thanë kryetarit aktual dhe flitet për ish kryetarin aktual, është për çështje drejtora shkollës ose disa pronave publike që janë në kuatër të kësaj komune rurale. Cila është gjendja e të plagosurve fillimisht, Zotërat Koceli, që të lëshojmë më pas edhe pak të aspekti politik? Po, një është thuhet që është i plagosur më rënd, do thot një familjar në duket i shoferit të kryetarit të komunës dhe cili ka qenë cak i sulmit, por aktualisht është duke, do thot është në spitalin në klinikën universitare Nën Tereza, në të cilin mjekët janë duke luftu për t'ja shpëtu jetën fitus për mes intervenimeve kirurgjikale. Dhe Zotërat Koceli, përmende pra edhe paka shumë aspektin politik, Maqedonia e Veriut po shkon drejt zgjedhjeve atje. Ka të bëj me ngjyrime politike kjo incident? Po jo rastisht që në fillim ju thash është brenda subjektit të njëjt politik, pra po nuk ka lidhje kjo me politik, thjesht janë interesat, si të thush, interesat pronësore, do kisha thënë interesat e emërimeve të ndryshme, brenda subjektit caktuar politik në nivel lokal.
sa është rëndësishme Roti Koceri edhe një çështje shkurtimisht, pra sa është rëndësishme që të zbardhet ky hetim, ky rast pra në fazën kur po shkohet drejt fushatës zgjedhore atje. Rasti është komplet i zbardhur kur ne si medium kemi arrit në një formë dhe vetëm pritet normalisht organet shtetërore pritet të dalin sa më shpejt me njoftimin zyrtar për ta përshkruar situatën edhe për si thush edhe për t'i përcaktuar edhe autorët e këti sulmi dhe kjo edhe i detyron një farë forme si thatë ju për shkak të atmosferës paraqëllore, po i gjithë fshati, komuna reagon. Të tjerët e din që fat po jo fare nuk ka të bëjë me çështje politike si thush. E ka zëri të kocerit, falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhësh drejt për drejt me ne. Ishte kënaqësi, falenderoj nga ju. Do vazhdojmë tutje ne, shikues dërguar për të sjellë disa informacione para se të vazhdojmë me debatin. Në studio prokuroria themelore në Prishtinë ka ngritur akt akuzë ndaj dy të dyshuarve për vrasjen e Lulzim Fejzullahut 18-vjeçarit nga Podujeva. Dy të dyshuarve ju është ngarkuar vepra penale vrasje rënd në akt akuzë, kështu ka thënë për tu gaxhinin avokati i familjes pa Tom Gashi. Ai shkurt është përgjigjur duke pohuar këtë lajm, ndërkohë deri më tani dy të akuzuarit kanë qëndruar në paraburgim deri në një vendim tjetër të gjykatës. Prokuroria rastin fillimisht e kishte iniciuar si vrasjen e tentativë e më pas është rritur pra në vrasje. Vazhdojmë edhe me një informacion që vjen nga veriu i Kosovës. Në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës në Leposavić, një person ka raportuar se personat e panjohur pasi kanë hapur me forcë dhere në hyrjes së shtëpisë së tij, aty kanë vjedhur një sharr motorike në vlerë për rreth 300 euro dhe janë larguar në drejtim të panjohur, ndërkohë në zupin Potok, një person është arrestuar të dielën pas dite pasi dyshohet se kanë kanosur viktimën mashkull kosovar, tek i dyshuari është gjetur dhe sekuestruar një pistolet me 12 fishtek sipas policisë së Kosovës, me vendim të prokurorit i dyshuari është liruar në procedurë dhe do të procedohet në sipas procedurës së rregullt. Do flasim tani për çështjet e sigurisë, por të një natyre më të ndihshme. Pra, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk dalet së kërcënuari Kosovën për një sulm të mundshëm, nga ai ka shkruar edhe media gjermane të estën, ndërsa media serbe Tanju ka përcjellur shkrimin se Vučić ka paralajmëruar blerjen e avionëve luftarak bombardues gjatë një turi tek forcat ajrore të mbrojtjes në Batajnicë, nën Ministrinë e Mbrojtjes në burimet materiale Nenad Miloradović, thuhet të ketë treguar Aleksandar Vučić se pas 20 ditësh do të ketë mundësi të shoh efektin e dronëve ushtarak. Radha është për debatin këtu në studio, me mua është Fetazo Jullau, ekspert i sigurisë dhe marrëdhënieve ndërkombëtare dhe Visar Recaj, ish polis. Mirë se vini në studio. Mirë se gjetur. Zezënova, do nisë me ju këtë bisedë. Paralajmërime që duken goxha shumë serioze, duhet të trajtohen seriozisht? Unë e kom potencu dhe ma herët që gjithdo qoftë edhe informat, qoftë edhe deklarat, sepse po vinë deklarata prej linjës zyrtare të strukturës qeverisë atje në Serbi, po edhe në kontest të rajonit si Balkan, nuk duhet nënçmuar dhe duhet trajtuar edhe analizuar. Kështu që ne e dimë dhe sot në gjendja globale e sigurisë ka lëvizur nga binaret, duke marrë për bazë si pretekst këtë rast luftën në Ukrajinë e cila është duke ndodhur, por jo edhe një situatë e mirë edhe në linjën e mesme dhe shumë raste tjera. Ne dimi sot që vitet e fundit investimet më ajen të bënë në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, konkretisht blerjen e armatimit ose prodhimin e armatimit, jo vetëm këtë rast tek fokusit të vendosit në Balkan, po edhe më gjerë. Fakti se po shkruajnë media ndërkombëtare, pra edhe para disa ditësh kishën mediat britanike, të cilat dhanë një alarm të tillë, tani mediat gjermane. Flasin këto për seriozitetin e situatës dhe për nivelin e kërcënimit që mbizotëron në rajon? Realisht situata e politikës në Serbi ka dalë jashtë binarëve, edhe kjo nën kupton që çdo herë mundet me ndodhë një situatë e tillë, qoftë edhe e aktit terroristit që e patëm edhe në Bojnës, qoftë edhe forma të tjera të ndryshme, për arsye se tani vetëm ne e pamë disfatat thojmë të Serbisë, por nuk është disfat, për arsye se procesi realisht e vendimi i Këshillit të Evropës për
statusin e Kosovës, se antarët e saj, ose vendimet të cilat dhe të vinë edhe në hapat të tjerë që i kemi përpara, por edhe vendimi i NATO-s për antarësimin si të Kosovës si shteti asociuar në NATO, dhe shumë proceset tjera këto kanë ditë reagimet mlaja nacionaliste në politikën sërbe, ne edhimi si doherë që politika sërbe viktimizohet edhe dhe të bëjë atë lojnë e viktimizimit, por tjetra është edhe të centralizimi i politikës në Sërbi edhe medjave tje, vjen një moment që dika duhet të shpërthej. Kështu që çdo herë kur hum kontrolin, qoftë edhe në kontekstin politik, janë të mundshme këto situata që ndodhin. Jo vetëm në Kosovë, por më ndodhen qoftë edhe në Malzi apo edhe në vetë Bosnjë e Hercegovinë. Zëri saj, si duhet të parë pikpamjen e një kosovari, pra këto kërcënime që vijnë vazhdimsi dhe personalitetin e tyre, pra kur flet mediat britanike dhe mediat gjermane. Në qëse të rrëqëm një paralele nga rasti i por terrorist që ka qenë në shtatur në Bojnsk, kjo sulm ka ardhë pas njoftimeve dhe alarmimeve të një deputeti britanik, dhe këtë kontest unë si kosovar i pres me shqetësim të kërcënimit të tilla, dhe unë mendoj që institucionet e sigurisë duhet të marrin shumë me seriozitet se cilën informacion që e kanë dhe të punojnë në teren. Unë e pashë edhe një deklarim të ministrit që kështë të zbuluar atje se po pregaditen terrorist, nga Radeqi që unë kështë thonë që në qovë se atje po pregaditen terrorist, zëtë Sveçla letë fillën edhe letë pregadit profesionist. Që i bje? Që i bje? Të shtoj numën e policisë, pa të bëjra. Të shtoj numën... Se profesionist është pak ma zërë me i pregatit, pra. Po të lutëm, unë në mendoj që duhet të mire me profesionist, të shtoj numërin e efektive atje, të bëj sa ma shumë trajnime dhe të jemi sa ma gati. Kjo i bjen kështë që mësë të mirët shumë e deklaratat, po ma mirë është ma mirë me punë konkrete dhe me kriju efektive dhe me qenë teren gati pa qenë befasi. E se mojë ndërlidhëm me temë, po në e kemi zakonisht, si të themi, paralajmërimet që vinë zakonisht prej botës ndërkombëtare ose prej botës perëndimore, edhe këto nuk duhet më nënversu, por realisht ne që është potencaj edhe inderumi, këto që rasti i Bosnjës veç e patëm me disa mujë më herët e paralajmërimin, nuk është kjo për më nënversu edhe më nënshmu, po anën tjetër e kemi edhe një situatë të cila edhe bashkësia ndërkombëtare e ka pa, edhe pse e ka ditë edhe para prakisht ma heret, edhe i kanë në ato rjetët e inteligencës vete edhe të informacionit, që Serbia gjithoherë ka lujtur me dy politika, kontest politikës pro-perendimore dhe pro-lindore, por prapë se prapë situatin atje, unë e mendoj si dy shtyllat të cilat mundet me eskalu. Një është viktimizimi popullatës sërbe, e kompetenciu edhe më herët, që më ndodhë për arsye se ne kemi rastin edhe më hershme, kemi jo vetëm tani, po mendoj prej mas luftët 99 në verit Kosovës, po edhe qoftë edhe parat 99-ës, situatat tila të cilat e kanë përgadit strukturat të sërbe për viktimizimin e popullatës sërbe në Kosovë dhe realisht në lënjën fajtorë të dikujna qoftë individit apo dikuj ka... Fërnisë është strategi kjo e tyre? Është strategi, po mbi gjitha është edhe tjetra që manipulimi është edhe pika dy që manipulimi popullatës atje. Zakonisht këto ndodhen kër qërë patëm edhe situatën e Bojnskës, kur investimet kënë të hatashme, në qoftë në aspektin ekonomik, po edhe ushtarak të armatimit. Këto vinë në edhimi burimet, ose këto financime vinë pikrish nga strukturat, ase nga bëgjetis e sërbis, edhe investohet në njerës të cilët djenë jo struktura legale, ose në struktura ilegale që të shkaktojnë një akt terrorist këtë rast edhe dhe frymës nacionaliste dhe ne dimi që nacionalizmin në Balkan është në nivel shumë të lartë dhe popullata që ose qytetarët mund të thëmë hipnotizohen që të bashkangjitet në një rastet të tjilë. Kjartë, Zënrejcaj, asë faktis që në Sërbi po përmendet që të pajisen edhe me disa avion fluturake bombarduese. Pajisja në këtë fazë
me pajiset të tila, pra atë nivellit teknologjisë të lartë. Çfarë nënkupton? Është përgatitje për luftë, si duhet kuptuar? Sa i përket luftës, nuk duhet të flasim për luftën e nderuar, besoj që pajtohet edhe eksperti edhe majori Fesekes, sepse sa i përket luftës frontale, edhe luftës në mos, e ka hek e dilim ambasadori i Shtetit Bashkuar para 2-3 jave, tha, mos e prishni gjumin për këtë çështje. Sa i përket sulmeve të mundshme, ato mund të vinë, armatimi i tillë dhe paralajmërimi se do t'i testojmë, pak do t'ja ndihim krizme në farë forme, thot presidenti Vučić, pas një 20 dite, unë mendoj që duhet merret me më shumë seriozitet, edhe pse më duhet të takimi të qartë edhe ne si media dhe si qytetar, se ka një herë edhe politikanëve i përvyjnë pa këtë taktizim me nacionalizmin, sidomos kur po janë në pozitat këqija politike, sepse Vučić atje ka gënyu popullin që na me Kosovën kur zdo të njohime, dhe një farë forme gradualisht vazhdimisht bëvan biseda me Kosovën, tani është në pozitë keqe dhe e vetëmja derë ku me dhezë audiencën është nacionalizmi, se që tha dhe majori. Dhe kështu që neve duhet të merremi seriozisht me to, mirë po, një të nku takim parasysh që mund të jetë edhe taktizim. Dhe, kur flasim për taktizim, pra, qëfar nivellit gatishmërisë duhet këtë Kosova, sepse është i rrezaj që të jemi të kjartë, pra, përmendëm maheret rasin e Banjskë, se ishte, nuk ishte gjë pa paralajmëruar, pra, tani edhe mediat britanike, edhe mediat gjermane, po flasim për një nivel tjetër të seriositetit situatës. Unë besoj që mediat kanë folë për, e kanë raportu edhe kanë citu presidentin kujtaj. Kështu që në këtë rast... Të zë mediat britanike referoshin inteligencës tyre. Në që se kanë referu inteligencës tyre, atëherë unë besoj shumë që duhet ta kemi nivelin gatishmërinë në pikën më të lartë të mundshme dhe të kemi shumë kujdes. Mos të provokohemi në asnjë formë, mirë po të parasysh ta ketë kjo popullatë se sulmet mund të ketë, por jo edhe luftë. Mendoj që lufta hibride vetëm, edhe pse ka ekzistu për para vetëm se nuk është qujtë, gjithmonë është prezente, më shumë prezente. Ne dim dhe sot jo vetëm në kontekstin balkanik, po dhe më larë kemi lajme bombastike, apo kërstimba direkte edhe prej vijave të zyrtarve të përfasuzve shtetet, por unë mendoj që nëse flasëm për një luftë shkodës frontale ose të përmosa atë noja, me këtë do të luftoj Serbia. Ne edhimi që përfasia e NATO-s është prezent e Kosovë me mision. E dyta, kemi edhe strukturat tona, të sigurisë, të cilat dita ditës edhe jënë në pozicion të, për ato që janë rëvillu janë shumë mirë, unë me ndoj që roli këqë... Ndjes e që të ndërprejsë, mirë po, nëse ne shumë në për këto situatat e sigurisë, përmendim shumë modelin rastin e Ukrajinës. Pra, rastin e Ukrajinës ishte një rast ku shtetet e fuqishme paralajmëronin atë që farë pëndofte, ma dje shtetet bashkuare paralajmëronin edhe datën edhe orën, dhe asë kush thuje se si me të seriosisht dhe ndohi. Tani është kontestin geografik, për shtete seriose. Kontestin geografik jenë dy shtrire ndryshme geografike me marve paralelen me Balkanin edhe me këtë rast Ukrajina. Ukrajina ka qenë ligë kufitare mes forcave pro-përëndimore këtë rast organizatës më të madhe NATO-s dhe konkretisht forcave ruse ose këtë rast se sigurisë Rusis. Edhe aty është domthonë ndyngje me madhe, ne e dimi edhe në kontekstin ekonomik që mundësit më të mëdhaja zhvillimit ekonomik ose dera porta kryesore, edhe nëse thirrëm në këtë termin rruga e mëndafsht, dhe më thonë, geografikisht, interesi më të madhe ekonomik, Rusia e ka në dalje në Evropë për mes Ukrajinës. Kështu që aty është një detaj qitër, ndërsa në Balkan e kemi një Serbi, që është pro-ruse, akoma edhe është e kufizume me shtetet të cilat tashmë veç po të ujse për posë Kosovës janë antarët të NATO-s. Kështu që është një tjetër situatë mund të jemi, edhe kontrola edhe rëzikon nuk mund tjetë edhe i përmasës si kurse në Ukrajinë. Dhe fakti që Rusia mbetet, le themi një mash e Rusis, qëfar flet për seriositetin në Balkan, pra sepse ne po e qajmë halën tonë këtë në Kosovë, po Balkan është pak me ma, pra kriza mund të ketë edhe në 2-3 vene tjera. Kriza edhe influencimi e Rusë përmes Serbisë këto,
është paranajmëruar shumë herët nga ekspertët e sigurisë, sidomos nga këto ekspertë të sigurisë që kanë ardhur nga fusha e ushtarake. Influencimi është i mundshëm edhe destabilizimi është i mundshëm. Mirë po, unë besoj që ka një gatishmëri edhe evropiane, sidomos pas deklarimit të udhëhecit polak atje që unë dëgjova dikon për herë por mas 2 viteve në Ukrainë dëgjova se jena pak jena rrezik nga lufta, domethënë si politikanë ka përdorur një gjuhë shumë të kujdesshme dhe nuk e ka friksuar popullin e vet me luftë siç ndodh në Kosovë. Mirë po, sa i përket rajonit, rreziku ekziston edhe në Malzi. Ekziston Malzi, mirë po unë besoj që është e kontrolluar në mjaftueshëm sa për mos me deeskalu situata në nivel të përmasave masive që me përfshi komplet Ballkanin. Dhe as vezënova pra po flasim për dy shtetet përveç Kosovës që ka të hapun pra mos marrveshjen me Serbinë, e kufitit që lësin garanton NATO, e kemi në një anë Malin e Zi që ka rënë në një linë ndikimi tjetër nga ajo se çfarë kishte më herët dhe kemi Milorad Dodiku në Republikën Srpska që ndërën në një farforbe botën sërbë. Atë që është ideja e botës sërbë, njësë ajo megala ideja, pra, që e kishin. A ka rëzice edhe me gjërë të azëm këtë rast? Nëse ndodhë, që ka në Bosna a influencionë Kosovën? Unë e mendoj që është mendimi jam personal. Rëziku i më i madhë në këtë situatë e kemi të kë Bosnia dhe Hercegovina. Për arsysë se mendimi jam pra po thëmë është që marvesha Dayton, si projekt, unë e mendoj që është i dështum. Arsyja është që ka jep autoritet këtë rasë Republikës Rusa, edhe sot e kemi një situatë ku insistojnë ndryshimin e ligjit për zgjedhje. Kjo nën kupton që edhe strukturat policore dhe ushtarake që ofshin kanë dikim këtë rast të qeveria e Republikës Sërbë në mrena teritorit vetë, është një situatë kërindryshe. Sa i përket onës tjetër në Malzi, onë e mendoj që po ko është në pozitë partia pro-ruse këtë rast, që e ka ndikimin e vetë, por mendoj që nuk do të ketë do një përshkazim situatës, mund të ketë do një eskalim situatës në kontekstit grupet vogla terrorista që ka të kuft, po në aspektin shtetëror ne patëm edhe prononcimin e përfasusit Malin Zi Gjemë Mëzgabosha, ishte që ne jemi pro votës Kosovës në Këshillën e Evropës. Kështu që e kemi një ndryshim të prejasana që ishte më herët nga ishte përfasusi partijës pro-ruse në i cili votoj kunder këtë rast, kunder... Ishte vështëm një vot, pra, jo, ministri... Mirë po, tek në hapin tjetër, që kemi në Këshillën e Evropës, unë mendoj që votat do të qëtë pozitive, apo abstenim, po, si do këdo, ndryshim të qasjes edhe në komunikim, edhe mesajën e ka nepë që ka ndryshime të rëndësore të politikës atyre. Unë mendoj që pak kërcnimet edhe gjuha e vrasht që vjen prej Vučićit dhe prej Serbie, dhe pse nuk është rrisi, vjen edhe për shkak të situatës me Kosovën në raport me Këshillën e Evropës dhe procedurën apo afrimin për të antarësuar në Këshillën e Evropës. Antarësimi në Këshillën e Evropës është shumë në rëndësi edhe normal që e shqetësën Serbinë. Për faktin se duhet të adin kë qytetarët e një pjesë, din, por një si profesionist, me qenë se punoj edhe si avokat, e dim se Këshillë e Evropës është, për dalim për i bashkimit e Evropian, është një organ që garanton zbatimin e marveshjeve. Edhe integrimi Kosovës ato, edhe Serbia ato, për shembol, normal që do të obligohen që të zbatojnë marveshët gjitha. Ashtë këta një numër të madhë të marveshët pas zbatune. Antërësimi ato me automatizëm pëbligon me zbatu marveshët që i kene shkru marveshët ndërkëmtare. Cilja do që i kemë një marveshët ndërkëmtare, kur bosh antare këshillit të Evropës, nuk mund është me tonë, jo, lasë për zbatoj, se... A është fjala vetëm për konventat, apo edhe për marveshët? Marveshët ndërkëmtare, thuhet atje. Kështu që konventat... Se konventat një ashtu ashtu i kemi... Konventat i kena morë vetë, marveshët. Ta shë kemë marveshët ndërkëmtare me Serbinë, po kemë. Kemë në shkru marveshët ndërkëmtare. Edhe në që se... Këtë pakten me karakter ndërkëmtare. Kena morë obligime, kanë morë obligime. Kynë që në Këshillë të Evropës, obligon edhe neve dhe ata me zbatu këtë marveshje. Dikush për politikanëve së për është i gaqëm, të është për dhja këne janej.
Unë mendoj që atarsimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është hap pozitiv edhe për vetë Serbinë. Pse? Sepse në kuadrin të antarësimit të Këshillit të Evropës është edhe përfasimi ose për i vlerave demokratike dhe në njëjtë kohë respektimi i vlerave ose të drejtave të minoriteteve. Kështu që unë mendoj kjo në kontekstin e afatgjatë. Është antarë, po si respekton. Afatgjatë, unë mendoj që... Antarë është, po si respekton. Mbi gjitha bazë e ndërsimit në Këshillin e Evropës, besoj që këtu janë, tash sa respektohen, sa së respektohen prej shteteve, kjo është çështje politikës. Jo, atë që është problemi? Në që se si respektohen konventat të Serbia në shtetin e vetë atje, përdallim prej neve që ne i zbatojmë gati në tërsi, tash të i kuadrimi Kosovës në Këshillin e Evropës, ja japë Kosovës mundësin me u angazhu sa ma shumë që mi bo presion për zbatim t'yne në ndy. Në ndy, përmendoj që është tani organi kryesuar i Këshillit të Evropës që është Gjykata Evropiane për drejta njeriut, edhe ti tashti mund është mi inicu rastet. Inicu në rastin edhe për Ljongin, pak për Knena, kështë që ti, që tu është për këtë përdimi. Pra, Serbia zbasi është e reza i për frigohet më shumë aspektit politik dhe me antë humbjeve politike që mund të pësoj, po kërcënon me aspektit sigurisë. Ajo është shqetësune me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, sepse vjen puna deri të detyrimi i Serbisë për me zbatue. Edhe konventat që i ka morë mëti për obligim, por edhe marveshën dërkomtore në raport me neve. Mos zbatimi tyre, Kosova tashti bon veç për fitan të drejten me që se antarësumi, nuk e dihalo dhe i resat vendoset, po e fitojmë të drejten që shkeljet eventualim i drejtu në Gjykatën Evropiane për drejta njerëjot. Zizën Luar, dhe shëtë një qëka në këtë sens, do t'ju pjus të atë që përmendi më herët, Zizën Rejcaj, Ministrin e Punëve të Brendshme ka alarmuar për këto përgatitjet e këtyre grupeve nga Milan Radojçiçi. Sa të rrezikshme dhe sa serioze mund të konsiderohen këto informacione që dalin në publik? Na patëm prononcim edhe deklarim edhe prej kreut të policisë, disa ditë më herët, tani edhe nga Ministri i Punëve të Brendshme, nga edhe përfaqësues të tjerë të qeverisë aktuale në Kosovë. Unë mendoj nëse këta veç deklarohen publikisht, këta kanë informacione, sepse janë vetë autoriteti, por mendimi jemë është organizimi i preventivës për mendoj një rastit tjilë është më i rëndësishëm se sa deklarimi për këta që ka po... Sepse unë mendoj nuk kemi nevojna si shtetë i ri demokratik të njëshëm trendin e politikës këtë rastë të Serbisë. Dëmohë me deklarime, me trendin e se si zhvillot politika, a gjithë zhvillot edhe të këne. Ne kemi nevoj, i kemi përfasu vlerat demokratike, jemi pro gjitha organizatave në tërkomtare përëndimore, jemi për antarësimin qofë në Këshillin e Evropës edhe antarësimin në organizatë tjera. Kështu që besaj që ne kemi nevoj që të organizohme për masat preventive që mos na del në situatë... Me cilat janë masat preventive në këtë rast? Masat preventive... Rejtë e tha mishtu profesionistët. Unë me ndoj masat preventive më të mirët janë prezenta e institucioneve në... Në që se ndërprej, unë e pak e thashë pak në mënyrë pejorative, sepse këta profesionist, ministri, gjujke me gur edhe tash t'i përna duke në pëshe. Përna vynë ta. Edhe këto dëneve përna vynë më këtë numër, këta janë profesionista. Rënësisht, mi përkro edhe mi mojnë gjendje gatishmëri. Mi përkro sincerisht, ju me fjallë, edhe mi mojnë gjendje gatishmëri edhe me nejtën preventiv. Edhe, u pajtuva shumë me ekspertin me majurin. Me morë mosat preventive. Mosat preventive jënë vëzhgimi situatës teren, edhe situatës politike, edhe të gjitha pikat që duhet të kontroluhen. Të jenë... Praze, Rejcaj, sepse fakti që nëzirën informacionet e tila, i pinë që ata e vëzhgojnë këtë situatë. Që kënëzirja informacionet e tila duke i dhonë qytetarit stres, lufta, Serbia, veriu, ndërso kërsh me shenjën sociale, është e për tepër, të tha edhe majori. Nuk ka nevoj shteti,
të dalë dhe thotë, keq që kemi punë, për do më nasër lëmunë se lërbija, ose do më organizu një sulm terrorist. Dhe gjam, a dikur e njëftën kështu, për sulm terrorist, shteti e njëftën qytetorin e vetë, për shembul, e merë një informacion që në malë zi, ku më bënë një sulm terrorist. Edhe për mes ambasadës dhe vetë, ju thotë qytetorve dhe vetë, shtetazve dhe vetë, më zdil një sante në stadion, se kam informata që ka sulm terrorist. Kështu bëhet, ju në vend tyrin, të na do stres të ratë. Unë, nëse bënë, veç të do të me bëtë dalimin mes politikës mërëshme, politikës jashme, edhe interesit nacional. Por shumë, unë mendoj situata ose veri i Kosovës është interes nacional. Ju vetëm këtë rasti shqiptarve, po i gjithë popullatës në Kosovë. Andaj, një frymë demokratike, një situatë demokratike nga që besoj që i konvenon gjithve, por në këthejme anën tjetër që prapë se prapë, anë e thamë, prezenca institucioneve, qoftë dhe qytetarët, levizje e lirë, anë besoj që e kish mundësue ose e kish jep kontribut mas madhe masave preventive. Tjetër, ne edhimi që institucionet që kemi të sigurisë vendore edhe ndërkomtare këto, bashkëpunimi në ngosht, edhe besoj që i bashkëpunon në ngosht me zveti. Edhe tjetër është që institucionet e inteligencës, qoftë tonat, qoftë edhe të këfurin në këtë rast, deri me tani, unë e mendoj që kam pasë informata edhe informatat sakta, sa i përket situatëve atje, por një sen që neve si Republikë e Kosovës në jep favor, është që tani e kemi një situatë, po me dhej vit mas situatës në Bojnsk, e kemi një situatë grupeve terrorista që, apo njerëzve ilegal të deorganizuar. Pse për thonë këta, sepse ka ra i motivi edhe vlera e Republikës, po më ndaj e kësajna partijës politike... Republika, Sërbska, Lista Sërbska. Lista Sërbska. Ka ra, sepse atje veç qytetarët e kam po, kesh përdorime që i kam po, krimin e organizum që i kam po, qytetarët nuk ka fituatë. Po prapë se prapë, presjoni... E keshëm tek një peticion që se nëshkruan të askush, dhe risa jurë dhe lista sëpska, ve dole në votuar... Ajo është jetërsan, ajo është, kjo ka të boj me kërsnim. Ne edhime dhe sot, edhe mas rasis bëjnëskës, edhe kur kam fillu veç institucionet të Kosovës të funksionojnë asje, kemi raste kur ju kanë djekë shtëpit individve të banorëve sërba tje, për arsye pëse je pjese strukturave të Republikës Kosovës apo strukturave komunale që pozicjen nga kryetarët të shqiptarë. Po kjo nënkupton që vetëm situata e krimit organizum ka dollë, jashtë kontroli, nuk e kanë atë balansi që ka qenë ma njëherë. Zërësaj, për fund, në këtë aspekt, Veriu është i menaxhueshëm aktualisht? Aktualisht është i menaxhueshëm gati sa para qeverisë së Kurti. Për faktin se unë para 3-4 ditë personalisht kam kalu në pjesën Veriu atje, deri në Bojnska, dhe prezencë të institucioneve tona ka pak, sidomos prezencë të policisë qoftë uniform pak të ose ndoshta civile ka, dhe unë jam edhe në pajtim edhe në të njëjtën lini dhe me drejtorin e policisë të Kosovës që para një javë tha që gjendja në komision atje sa gjendja është e breshtë. Kështu që nuk besoj që kemi ndaj kontrollu sa po proklamuhet në studio televizive. E gjartë, zonjëraj sa i zonjëzë, më falderaj... Ndëse më e veqe pak. Vetëm 30 sekunda që jutim se i kam... Veqe rast i Bojnskës ishte edhe një mësimi mësume edhe për edhe këtë rast të ndërkomtarët që jenë prezent për ujtën e misionën në Kosovë. Oke, ju falenderaj shumë, zonjëzë nga, zonjëraj sa i falenderaj për kohën që këni qenë këtu, do vazhdojmë tutje në shumëzëvër. Vlasim për një qështje tjetër, që sot e më bëtë 2 muaj për fundi, prej fundi se është fundi në fuqi pra vendimi për qështjen e dinarit, e me 4 prill sërish do të ketë bisedime në Bruxelles. E hëna ka shënuar 2 mujorin e hyrjes në fuqi të një regulore jetë re të BÇK-së që turbuloi shumë ujra. Ndëlimi i dinarit serb si monedhe përdorshme në Kosovë, e një pse i reguluar me një vendim tashmë, sërish vazhdon të jetë temë në tryezën e diskutimeve në Bruxelles. Për të, edhe një herë tjetër do të takohen pala kosovare e serbe, ku do rishpalosen propozimet nga 2 krye negociatorët, Besnik Bislimi e Petar Petković. E ndërmjetë si Miroslav Lajçak në reagimin e ti është reguar optimist këtë fillim javë. Në përgjithësi ka qenë një takim i dobishëm.
Të dyja palët patën mundësinë të shpjegojnë idetë dhe qëndrimet e tyre. Në fund konkluduam se do të nevojitet një takim tjetër. Të dyja palët do të kthehen në Bruksel këtë javë dhe shpresoj se do të jemi në gjendje të kapërcim diferencën e mbetur të enjtën. Po aq optimizëm në Kosovë ka edhe politologu Fidan Ukaj, që vlerëson se entja do të sjellë një dakordim mbi këtë çështje. Nga optimizmi i zotit Lajçak se mund të ketë një zgjidhje nga kjo problematikë, siç duket zoti Lajçak ka marrë një akordim nga palët dhe mendoj se do të ketë një zgjidhje. Nga takimi i radhës mund shifet edhe disponimi i Serbisë a ka pas vërtet me ndihmu komunitetin serb në Kosovë, apo dëshiron me problematizuar dhe me e mbajt si problem politik. Por analisti politik hedhë një përgjegjësi të madhe te zëvendës ministri Bislimi, që sipas tij është tepër i rezervuar me gjithçka që po bisedohet në Bruksel për çështjen e dinarit. Zoti Bislimi ende nuk e ka sqaruar pozicionin e tij, sepse do duhej që ai të shkonte në Bruksel për në nivel të përfaqësimit politik de facto, kur çështja ka të bëjë me një institucion të pavarur siç është Banka Qendrore e Kosovës dhe për çka duhet negociohet për parafrim të pozicionit dhe çfarë pozicione janë ato. Dhe në duhet me na tregu zoti Bislimi qëllimin e shkurjes atje, sepse ata vetë na kanë thonë që nuk kemi çka negociojmë për vendime sovraniste. Takimi i parë mes palëve për këtë çështje kishte çuar në Bruksel guvernatorin e BÇK-s, i cili e takoi kryenegociatorin serb, format i cili u kritikua në Prishtinë. Por në takimet e tjera atje ka shkuar Besnik Bislimi, pavarësisht deklaratave se kjo çështje nuk do të arrijë të bëhet nga teknike në politikë. Kjo do të jetë tema e dytë që do ta diskutojmë këtu në kuadrin e emisionit 5 me mua në studio është Milazim Abazi, ekspert financiar e Kadri Kryeziu i Zyrtarit Gjykatës Kushtetuese. Miq të vini në studio të dëruar. Zotë Abazi, do nisja me ju këtë bisedë. Kemi diskutuar edhe më herët çështë një çështje krejt teknike, ky muhabeti i dinarit, kështu po flas në gjuhën popullore, mirë po a duket se ka marrë edhe kaje politike tash? Po, fatkesisht që në momentet e parë është politizuar një çështje krejt ligjore, profesionale, si ishte rregulloria e BÇK-s për pengimin e pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, si dhe me ekonomisë informale. Mirë po, kjo qytetërisht u politizua jo vetëm nga faktori ndërkombëtar, po edhe nga njerëz të nga brenda. Dhe kjo ka qenë totalisht e panevojshme, nga se rregulloria e Bankës Qendrore është në harmoni të plot me marrëveshjen e stabilizëm asociimit me BE-n. Kosova s'mund ta bëjë as i hap më tutje, nëse nuk e rregullon çështjen e pastrimit parave. Po ashtu, kjo rregullore është në pajtim të plot me planin e rritjes në samitin e Shkupit që është bërë në janar këtij viti për qarkullimin e parave në mënyrë të shpejtë dhe pa pengesa. Çështja e rregullorës BÇK-s, e cila është politizuar, nuk e prek interesin e qytetarëve serb në Kosovë, po e prek interesat e Vučićit për financimin e terrorizmit dhe struktura paralele si këto kriminale, si dhe për e pengon ekonominë informale. Dhe ku është gabimi pra që bën tanët, sepse tani po diskutojnë, tha njerëz po diskutojnë për të, është çështje jona, zotja Abazi, ku është çfarë bën këtë rast Besnik Bislimi do shkojmë të katërt të sërish në Bruksel. Po, çdo gjë që po ndërmer Kosova në vunën e ligjit, në zbatimin e ligjit, në sundimin e ligjit, fatkesisht po politizohet shpesher pa fajnë në Kosovës, por nga, në rëndë por nga ndërmjetësuesit e dialogut, cilët vazhdimisht i kanë politizuar vetë ata. Dhe duhet të ndërpritet një qasje tillë negociatorëve apo ndërmjetësuesve në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, nga se është interes i të gjithë edhe i qytetarëve serbë që të shëndojë ligji kudo. Dhe profesor, 2 muaj pra e më bërë nga presë është futur pra vendimi në fuqi, ka përfunduar në Bruksel, duke u diskutuar. Nëse guxoj të ashtroj si pyetje kështu, ka humbur apo ka fituar Kosova? I bando pyetje kështu hipotetike. Kosova është të zhvillu, të integru në Evropë, në mekanizme ndërkombëtar,
vendime që i ka marrë banka qendrore, janë vendime ligjore legale, në të cilën valuta zyrtare është sot vetëm një valutë, është euro. Ata të cilët kanë përdorë atë valutë dhe kanë keq përdorë, atëherë përmes një rregullore, si akt nën ligjor, si institucion i kushtetues, banka qendrore institucion kushtetues, ka vepruar shumë drejt. Por unë e kam cekë dhe herë, është dashë që të mirët një vendim i tilë, po të letë hapsirë për implementim. Që në nënkuptonë 6 mujtë ditë, mërëna 6 mujtë ditë, kishtë mund më arë dhejë të implementimi i saj, për ndryshe, gjërat të cilat ne i shohëm, kështu në Kosovë që jenë të drejta, sa ona në anën tonin gjitha të drejta në kuptimin e plot, por faktorin ndërkombëtar edhe Serbia ishe ndryshe. Dhe Serbia në moment caktuar një çështje e cila është pa çështje e bën çështje edhe ndërkombëtare. Si e keni pa, e ka dërguar në Këshillin e Sigurimit një çështje krejt bizare, që është një çështje e mbrendshme, një çështje e cila nuk ka çaj rëndësi, po ata gjërat e parancishme i bën të rëndësishme, se qëllimi i kryesorit Serbisë në dimër është që mos të funksionojë shteti i Kosovës si i tillë. Kështu që tashti duhet të koordinohen. Koordinimi është substancial për Kosovën, se Kosova është një shtet në ndërtim. Nuk kemi kapacitete vetë të vendosim. Koordinimi është shumë e rëndësishme, sidomos me administratën amerikane, sepse ata në fund vendosin se janë superfuqi. Kështu se gjitha gjërat do të shkojnë në bazë asaj se si kanë vendosur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe zëbazi është dashur të lihet kjo hapësirë pra për të implementuar? Po, unë edhe që në fillim, kur ka dalë regulorja, nuk më pas informacionet të mjaftushme se a kanë qenë ndërkombëtarët, a kanë qenë Serbia njëftuar, ma vonë jam informuar se këtë kuiti ka qenë informuar 2 muaj më herët para se më draftuar regulorja e BÇK-s. Mirë po, në opinion doli se nuk është qenë informuar dhe pa ta propozu një afat për 25 ditë për të skjaru sërbet. Zjabazi, që ta shtrejnë një qështje, pra sepse e kam dëgjuar intervjistën e zotit Escobar dhe ambasadorit Amerikan. Ata e kishën një hal që flisnin për logarit bankare. Pra, si pas tyre, edhe nëse u jipet një afat, disa ditor, vetë bankat nuk do arrinin të hapnin logarit bankare për këta qytetar sërbë. Si që ndrën puna? Jo, nuk që ndrën. Për shkakt procedurave që i ndjekin bankat? Nuk që ndrën, ajo se shumica qytetarve sërbëve si kanë logarit e hapura, pa dalë kjo problem. Gjdo qytetar sërbë ka logari bankare në bankat komerciale të Kosovë për marrën pensionit, pagës, ndimave sociale, shtesat minore, shtu që në gjithë të dim që sërbët marrën edhe nga Serbia, edhe nga Kosovë. Dhe në kërë regulore nuk i atakan ato investime apo financime të dakorduara të Kosovës edhe mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles. Dhe në asë i atakan pensionit, asë pagat, asë ndima sociale, asë shtesat minore, asë financimin e arsimit e kulturës që i kanë ata të paralele këtu. Por, vetëm, thëtë, regulore asë, gjdo pages duhet bëhet në euro. Dhe kjo çështje është shumë e thjeshtë, edhe për Serbinë dhe për gjdo njerën për ta kuptuar. Ben dinarët i transferon në euro. Por, Serbia nuk e këta këtë halë. Aje po mendon se me tërhesin e dinarët nga, jo vetëm nga veri, por në të gjitha komunat dhe në klavat sërbe, në Kosovë, ka pas qarkullim të dinarët. Atina, në Serbis, po i pritën rrugët e financimit të terorizmit edhe të strukturave kriminale paralele në Kosovë. A është kjo, zëtë Kreziu, faktit arsuja pëse është politizuar ka që shumë? Jo, politizimet i banë Vuqishi, po duhet me përmenë Vuqishi përshkak se i ka të politikat shoveniste, por ne duhet jem të kujdesim këtë drejtim, se jem të jem ndërtu Kosovën, jem të jem ndërtu Kosovën, edhe duhet ka herë mi pas disa kompromise, të cilat jenë dhimshme, por atë duhet mi ka përsy që Kosovat të integrohet. E kom cek disa herë në Këshillin e Evropës, në NATO, e kështu me radhë, përshkak se për momentin në nuk jem të integruar, në asë një mekanizm ndërkombëtar. Dhe këto që është të financave, milazimin e një shumë mirë, është një profesionalist i shquar, kështu që i një shumë mirë këto probleme, dhe më thonë, nuk i diu, nuk i një ashtë mirë problemet e financave, por në aspektin e mekanizmin na du të kemë parasysh, se ne jemi popull shumicë, dhe kemë për dhe tyrë, pakicën sërbe, pakicat tjera, të integrojmë në mënyrë demokratike,
se thot për shembull Vuçiçi në mënyrë banale, thot se që këta nuk janë shtet që mund me, domethënë me integru një popull i vogël, një popull shumic, një popull pakic. Kështu që kjo është detyra jonë. Çdo intelektual, qeveria, gjithë ne duhet të angazhohemi maksimalisht që Kosovën ta integrojmë në mekanizma ndërkombëtar që na presin NATO e kështu me radhë. Kështu që këto probleme nuk janë problem. A mund të bëjmë dëm Kosovës pra në procese? Jo, këtë politizim ka që malë i një nuk, shushtje... Procese, e ndalë procese, dëm nuk mund t'i bëjë, se gjërat e cilat fitohen me njerëse, me gjake, me mund, ato nuk mund të kthehen, për kundër asaj që do më thonë Serbia banë edhe kërstimet natyra të ndryshme, por ushtëria serbe së nëhin asë njëherë këtu kam shumë bindje, kështu që ne duhet me qenë vigilant të tjera që në kosht të rathti mi ka përcy këto, do më thonë shtë menqëri, kompromisi është menqëri për atrasyje se bota pëdën me në ndërtu se bashkë me neve në një shtet evropian, me karakteristika evropiane, shtetë ligjor, dhe më thonë, ku së ndonë ligji, dhe pak, tuke i trajtuar mirë pakicat, në këshillën e Evropës është konventa veçantë për minoritete, e cila lidhët drejt për drejt me pakica. Na kemë këtë detyrë është prioritare, që çdo qeveri, që oftë kjo, që oftë aja që vjenë nesër, mas nesër, duhet me pas kujdes këtë drejtim se pavarësia Kosovës është kompromis me pakicat, se dhe mas respektisht pakicat e serbe. Dhe, a ka vend për kompromis, zënja vazi këto? Kompromisi ka qenë, ke periuda kalimtare që Banka Qendrore e ka thonë 3 muaj ditë, si pas informacionet mija, në fakturin ndërkombëtar ka kërku Kosovës që të lejoj në këtë periudën kalimtare në vend të dinarve të vi euro cash në kufi, që shka ardhë dinar të çdo muaj ka 15 milion euro në muajt, tash të vinë euro. Mirë po edhe kjo është në kundërshtim me parimet europiane. Qysh me hija, të kumi deklaru? Me ardhë. Në gjithë që vjen bi 10.000 euro në kesh, është e paleqme. Pra ndaj, besoj se do të arrihet një marveshje këtu për të leju ndoshta një muja në dëtë që të vinë jo në dinarë, se puna dinarë të veçka vdek, por të vinë në euro. Dhe, Zdi Abasi, është diskutuar një çështje pra flisnin për shumë ndërkombëtarët, kryesisht për elementet një kolapsi humanitar, krize humanitare, tek qytetarët e komunitetit sërb. A ka gjasë të ndohë një gjëtë? Jo, jo, pak, nuk ka zmalinis. Asë mundësi. Kosova është shtetë dhe do të funksionalizaj gjithmonë në shtetin kudo dhe është detyre shtetit Kosovës që të bëj funksional shtetin në gjitho plan të teritorit të saj. Ne kemi u balla fëshu me Serbin edhe në tarë, më shumë shpejt, edhe për ne kemi institucion paralele, kemi foshnjore paralele, shkolla paralele, kemi spitale paralele, edhe e keqë, këtë sajnë është se ato jenë struktura shtetërore të Serbisë. As kush të ndarë një sërbë me hapë një spital privat, apo një bank private në Kosovë, apo një shkollë, apo një qërdhe, por as kush në botë nuk lejon që të kesh institucione shtetërore në një shtetë tjetër. E as banka. Gjartë, si është zgjidhja, profesor, në këtë aspekt? Pra sepse po flasim për një vendim që do të trajtohet sërish në negociata. Po trajtohet negociata, ta keni parasyshe, BÇK-ja është, si thashe ma herët, është institucion kushtetus, por BÇK-ja e kontrolon dikush, dhe më thonë në kuadrë të Ministrisë të Financave. Ekspert e financave këtu, ministri, nëse është ekspert e financave, ose kategoria e nglazimit, duhet mu angazhu në këtë dritet, dhe më thonë me shiku ato detaj, ato e në detaj finesa, të cilat i din vetëm ekspertit cilat kanë përvoj. Kështu që këj është dashtë të din, zavens minishti që i ka me shku atje, se forca bën fuqin, ka thora mi zlodrot, kuptani, dhe më thonë, këtë të gjera, ne mund të bëjmë dishka në fond të fuqia vendosë, duhet mi posë parasysh në i këto, dhe dhe thonë, duhet mi nënshkru këto, kretë që ka duhet mi nënshkru, sepse, pse mi nënshkru, për atë arsye, sepse ne të konsiderohem, dhe të konsiderohem si shtetë juridik, që së ndonë ligji, dhe bota përëndimore, thotë si është e mundshme, një shtetë i cili i nëzirë ligjet e veta, vendimet e veta, gjikon nuk i zbatën, edhe atërës mund është me inë mekanizëm ndërkëmtar. Pa është vendimi i mirë, nuk është i mirë, pa duhet me ka përcy, duhet me ka përcy për hirë të Kosovës, për më zhvillu Kosovë. Edhe në këtë drejtim, dhe më thonë për financa, këta, dhe më thonë përfasus të intelektual që mirën me qesin e financa, duhet më mbledhe dhe me thonë një verzion tyre se si zhidhët këtë problem. Për ndryshën aspektin kushtetus,
Përdorja e parave. Por mi të gjukta të financave, këta janë disit ngurta, janë stek, këta s'bëjmë politik. Këta kanë regullat për para, dhe dojnë kjo është regullat. Këtë është qështja që është politizuar shumë. Po është politizuar, se ti politizanë Serbia, se ne kem punë me Serbinë, nuk kem punë me një shtetë, dhe më thonë, Skandinavë. Me Serbinë, që i ka, dhe më thonë, koncepti filozofik i punës politikë të rëshëvenizmi. Edhe nuk parashevish me morë verirën, parashevish me morë një këtë Kosovën. A kuptani? Ata janë shumë serios në këtë drejtim, por ne duhet me qenë shumë fleksibil edhe duhet me ka përcy këto. Që ta pyzim, e profesor, që kështë një ekspert i financiar, të se këta e kam përshqipin ma tronë se këta ushtarak, të si mjek janë këta financiar. Pa, që a kam metod për mu ka përcy kja? Po, metod është presionit të drejtohet ka Vučići, jo ka Kosova. Kosova është në drejtën e saj, qytetarët sërbë nuk rrezikohen, a morën dinar apo morën euro, kështu që dinari, puna dinarit ka përfundu, Serbia mundet me transferuar të gjitha investimet e veta në Kosovë në përmes sistemit bankar. Kosova duhet të vej kontrol në qarkullimin e parasë Kosovë edhe sidomos atyre që vinë nga Serbia. Nëse vinë kesh, ato kurës dhe të kontrolohen. Ju e dini, vetë Vučići ka deklaru në media se unë financoj në Kosovë sa bugjeti Marit e Zi dhe Republika Srpske bashkë. Kur dihet publikisht që vetëm 139 milion hynë zyrtarisht me ato arka në kufi në Kosovë. Ku janë edhe 3 miliardë të cënë? Në onë ajë financën gjitha strukturat kriminale në Kosovë. Nga logika, Dibran, nga logika juridike, përdorja një valutë tjetër është vepër penale. A kuptonë? Vepër penale është me përdorë një valutë tjetër jashtë kushtetutës, që është dhe me thonë domeni kushtetutës dhe i ligjive. Për qarkullim publik, pra, sa të menë posetit mund është me pasë, me qënë këmbimora me ndru. Mund e ti 99% populatës në Kosovës me përdorë valutën, dhe me thonë erën, e vishë 1% qofshën ata sena, ti me përdorë një valutë tjetër. Në aspektin ligjore, është nuk është në regullë kjo, por një duhet me ka përcy këto. Të me thonë se frima ligjit ka herë duhet me vendosë, jo ligji, se ka dhe ligjet zeza. Gjitha të dënime që në bo përpara të jeri, për shumë që në kanë dënu, ka 10 vjetë, 15 vjetë, me ligjë në kanë dënu, gjitha. Po ligjit jenë ligjit shoveniste, ligjit ka herë të vjetë shpirtin të fyti, po duhet me ka përcyja ta. Nuk dënë kuptan veç ligjit. Ligjit në regullësht, po ka herë duhet me ka përcyja se ka fleksibilitet. Dhe më thonë, gjitha regull ka dhe preashtime. Dhe në tek rasti i dinarit, cili mund tjetë preashtimi? Dhe një hapsirës, në temi kohoret, të themi, okej, dejnë shtatorë, ose... 6 muaj në komendu kështu, nuk di së kalun që në zera e regulore... 2 muaj presisat ka imë fuqi, pra, për prandaj edhe kemi poflasin për të sërë. Edhe 4 muaj, dhe më thonë, duhet milion hapsirë edhe 4 muaj, këta ekspertë e financa dhe me regulu këtë qështë edhe regulohet, nuk bëhat nëmi, nuk është kja me të kipun. Bënga qëdrori ka dhonë 3 muaj, apat kalimtar, për të spjegu, për të sensibilizu opinionën dhe për të zgjedhë ato problemet që financimet njerëzve legjitim që marrin pensionin nga Serbia, pagat e tjera, dhe dohon dhe këti fund të prillit nuk do të ketë asë i pasoj, asë gjoba, asë dënimes, asë që në zbatu për i një shkurtit, asë nuk do të zbatohen dhe me Të atje pës, Zja Bazi, pra një regulore t'il, ashtë dashë në gjirët shumë herët, apo u prit momenti tani që në gjirët? Jo, unë mendoj se regulorja është vonu. Ne kemi një palishmëri të funksionimit dinarit në Kosovë 25 vite, që me futin urmiku të Kosovë në qëshorë në 89, urmiku kanë gjirë një regulore ku vendosë markën Gjermona si valutë vetme në Kosovë. Dhe një vitë gjysë më vonë, kur Bashkimi Evropian e adaptonë erën 18 vende për tyre, adaptonë erën si valutë të vetme në qërkullim, atër edhe Kosova, për të qenë në vijë me Bashkimi Evropian atë të kusinojmë, e ka ndru markën Gjermona me erën. Të që kjo është vërnu, të iskajshëm dhe ne kemë shumë pasoja edhe në ekonomi informale përshka kërkullimit dinarit, po edhe në financimin e strukturave kriminale. Dhe a duhet, Zja Bazi, pra që të gjoheshin ndërkomtarët nga njëhera, apo jo, në këtë aspekt?
Sepse po, kritika atyre ishte ashpër, pra se përmendëm. I kemi marrë një vargë kritikash. Ndërkombëtarët po mundohen ta mbajnë afër Vučićin, edhe pse dëmtohet ka pak Kosova, nuk po mërziten shumë. Mirë po ne duhet në anë parë ta shqyrojmë interesin e Kosovës, jo interesin e Serbisë, dhe interesi i Kosovës është funksionalizimi i shtetit të saj. Profesor, në këtë sens, a duhet njëket pravet e interesi i Kosovës, apo të shikot ka njerë dhe ku është fuqia? Ja, duhet shikot, e më thonë, koordinim pak është banalizu, kja puna koordinimit, por në bashkërendim situata, duhet pa tjetër si jemi shtet në dërtin, se kompromis është dhe pakoja tisarit, si që kemi cekët disa erë, kompromis është dhe pavarësia, gjithë kemi shku me kompromisje, duke pas parasysh se vetë nuk kemi mundër të arrim qëllimet fundamentale. Kështu që ne duhet në pas kujdes, sidomos me shtetë bashkurat Amerikës, duhet në pas shumë kujdes këtë drejtim, për shkak se përfundimisht pastaj ata vendosin, është fatkeqësi kjo ndoshta, por politikat e mëdha vendosin, dhe çysh vendosin deri me këto. Gjërat e cilat i kemi detyrë ato duhet i krym. Asociacioni për shembull është një akt unilateral, në kush bilateral, sepse Serbia nuk ka ta ndërtojë një asociacion. Vetëm ne duhet me ndërtu, por ne duhet me gjetë mekanizma për funksionimin e tij. Dhe më thonë, ku ta ndërtojmë, e ndërtojmë në njërë ligjore, në njërë, dhe më thonë, profesionale, pastaj duhet me gjetë dhe mekanizma mbikëqyres. Jo me lanë, me leju, për shamëll, me kalu jashtë aktit në ligjore të cilë dhe tjetë një statut. Kjo është problemi të sina duhet ta kemë një herë për gjithmonë, parasysh, dhe më thonë, idiune, patriotizmat e gjitha këto, dhe më thotë, është mirë me qenë njeri patriot, por në kuptimin patriot kushtetus, jo patriot si ka qenë për lufte, për tjera, tjera se kanë kalu këtë stata, se poplën e ki ma patriot se zdo qeveritarë që vjenë. Dhe më thonë, sakrifica, se të di ka thonë sakrifica për këtë një shtetë të ri, këtë shekull, dhe më thonë, në shekull në një shtetë të ri në brenda Evropës, kur gjitha bota është interesu me pas federata, konfederata, na një shtetë unik jemë, edhe shteti Kosovës është shtetë unik, nuk mundë të ndryshon diçka në veri, për shkak se për më ndryshu në veri, si flitë për shkak Krajinë do tjetë një autonomia tjera tjera, duhet më ndryshu dispozitat themelore të kushtetutës, se Kosovë është republike, pavarë, sovranë, unike dhe pandashme, aji që e bënë atë dhe të cënë s'ka mundësia dhe e bënë trati komtare. Kështu që duhet me pasë parasyshtu, ne duhet me ndihmu në këtë drejtim, gjdo qeveri edhe kësaj edhe qeveria që vjenë, ne duhet me ndihmu, mi ka përsy këto për me arrit atë qëllimet edhe me qenë shteti barabartë edhe në komet dhe bashkura. Dhe në këtë aspekt, a mund të barazohemi pra e fundit dhe abazi? Nuk. A mund të barazohemi? Me krejt? Po. Kosova duhet vazhdimisht të synoj që të jetë një shtetë funksional, i barabart, i drejt, edhe për minoritetet sidomos, përse që unë nuk bestoj që shteti Kosovës dhe lejkes sërbet e Kosovës në munges të financimeve nga Serbia. Gazet e Abazi, është një kërëzimi, falenderoj shumë për kohën që këmë gjithë të rishit në studiët e emisionit 5 për këtë debat interesant. Shumë falenderit për kohën e juaj. Falenderit. Në vazhdojmë tutje në shikuzëruar, do të cilëm tani një kronikë që fletë për 25 vjetorin e masakrës Lybenicit. Tri masakra në një fshat, njëra më 25 maj 1998, e dy të tjera më 1 e 7 pril të 99-ës. 79 civil shqiptarë u masakruan. Masakra dytë ndodhi saktësisht 25 vjet më parë. Në orët e para të mëngjesit, forca serbe rrethuan fshatin. Një siti famkeq Çakejt bashkë me një sitin e mbrojtjes territoriale. Burra e grajnë dane i renditën në qendër të fshatit. Në ndërim të 59 burrave që u ekzekutuan me breshri plumbash afër xhamisë së fshatit, krerët e shtetit bën homazhe e nderime. Para qindra të pranishmëve, kryeministri tha se kanë punuar në ndryshime ligjore, strukturore e buxhetore shtesë, për të mundësuar gjykimin e përgjegjësve për krime, së fundmi duke hapur një adresë për të dorëzuar dëshmitë. E për të dokumentuar me saktësi të gjitha krimet, kemi funksionalizuar Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë, për të cilën tashmë janë hapur 25 pozitat ekspertëve dhe zyrtarëve të cilësisë që punojnë. Andaj tani kemi një adresë për dërguar të gjitha dëshmitë dhe unë shpresoj të deponohen sa më shumë dëshmi për krimet e kryera kudo në Kosovë. Kur ti theksoj se proceset gjyqësore në Serbi ndaj njësitit Çakejt, janë përshkruar me zvarritje procedura gjyqësore pa adresi. Për masakrat me autor e pa të dënuar, folën edhe përfaqësues komunale lokal, të mbijetuar të masakrës së parë të Lybenicit. Në Lybenic u vra çdo gjë.
por nuk u vra vetëm ideali për liri dhe për pavarësi. E shof një femin, 5-6 vjec, petërhec varë nënën e vetë. Edhe po i drejtohet nën, shkon të gishti i këtyre tre femive. Nën, thot, edhe këta femi i ka vra Serbia, po, tha nën, edhe këta janë vra. Këto janë fjalimet atyre që patën mundësi të kenë mikrofonin në dorë e të mbajnë fjalime, por nuk mbaruan me kaq. 10 rrëfime të familjarëve, pothuajse nga secili varg që mban emër, mbi emër e histori, i dëgjohen nga afër kryeministri. Disa me zë të ulët e të tjerë që nuk përmbashin nga emocionet. Të gjitha rrëfime për 3 masakrat e Ljubenicit. Që jenë të masakrum, e mënyrë më barbare. Rava është për të sjell një rrëfim pasur nga Ljubenici, të cilin e ka realizuar gazetari Jon Liritan Lozani. Mbi 10 vjet civil të vrarë, të djegur e të pushkatuar. Lindita Morina është vajzë dëshmorit e mbijetuar e masakrës në 1 prillit. Një shifër e të mërshme, tash të vdekurit, kur largohet koha kthehen edhe në shifra, 105 fëmijë tim janë në Ljubenic. Prapa vije kemi edhe fotografinë edhe varrin me vajt juj. Shpjegon as kurt çysh arritëm me mbijetu edhe çfarë ndjeni është më kthys sot këtë vend. Me mbjetu nuk muj me përshkru nda shta shumë mirë, se kom qenë 5 vjet e gjys, kujtimet nuk janë shumë të kompletu me jenë copsa. E maj mendve të momentin mi disë fshati, kur nga ka ndohë prej babit, agjit edhe bashkëshatarve tjerë. Edhe rrugtimin kam deri këtu pa e di se qka po bohët, kur kemi mbrinë këtë pikë të të këto vareze ko janë sët, e di e kam e në vesht me morje atë kërsime në armëve të shkrevëra një pas një, që nuk si fmi nuk e kom di qka është. U mande e kem kuptu që u konë momenti ku i kanë masakru të qësë. Ju dërgun këtu në qandër të shatit, apo? I ndonë burrat edhe gratë. Qa të i tregon a shkurt që shmundet me u shmongë? Që shmundet me ikë? Me u ikë, nështë ta ka mujtë me ikë dikush ma i rritur, po fmitë në qatë pjesë nuk i kanë do. Fmitë i kanë lonë me nonat, i kanë do burrat, kërësish matëri. Ka ikë dikush nështë ta edhe punë fatje, që ju ka shmonë kolonës të fshatit. Ju ku ishtet atë për shambu, kur i renditët? Unë në kratë babit. Pastaj? Pastaj, kur kemi mërinë mes të fshatit, është edhe përmendorja naltë. Ushtari vetëm i ka thonë për milëshu, i ka lëshu babi motrën edhe mu, edhe kem vazhdu rrugën. A ishte edhe nana në juve? Po, edhe nana pa tjetër. Nana, gjyshja, gruja, ojgjit, gjithë familjarë, gjithë shati. Vlau, 6 mujsh, 6 mujsh jo po 4, po, nona me vla ndorë. Motra të jetë poshtë? Po. Unisit për i shatit e... Me ndime në bashkëshatarve pa tjetër, që na kanë majt në kranë do shta. Motrën se ka qenë pak ma vogël, mandej që i ka ojgjit ka qenë 6 mujshë. Një vajzë e vetme. Edhe kem vazhdu kolonën, një minis më ndej kum. Me babën para se mundohi? Jo, nuk e mbaj mend. Jo. Edhe nuk e mbaj mend. A kujtohet që ke rrugtimet e poshtë? Po, edhe përjetoj çdo vjet njëjtë, 5 vjet e gjys. 5 vjet, nisët e poshtë? Po. A ju kujtohet ai rrugtim të poshtë? Po, i gjithë fshati, sikur sot që vim njëjtë mënyrë të poshtë kom, i gjithë fshati, që ashtu ka qenë edhe ajo ditë. Është i njëjtë ako që mbi zotron çdo mëngjes një prillit. Ftoft shi një kohë të mërshme në ashta që edhe koha e kanë djetë se që ka pëndodhe në Ljubenic. Edhe ju njësët prej qëndës shotit është një 4-5 metra prej këtu, të jemi të poshtë? Po, të poshtë në drejtim Gjakovës, në kom. Po, pastaj u dëgjumë Krismat? Pastaj u dëgjumë Krismat. Edhe që ka bëse dëjshme me nonë? Asi që. E të këtohet dëgjë? Vetëm qëtësi, bizotroj ke një qëtësi, qajtur a ashtu me zotë tullt, nonave, triturve që e kanë di që ka pi, po ju ndollë djemve, tyne, burav, tyne, asë një gjatë tjetër. Ju nuk dëshë, keni qenë në vezhën? Jo, të vezhën, të vezhën. Esën për Shqipni? Esën për Shqipni, shumica rrugës ka qenë kom, atë rrugë e maj pjesë mend, nuk e maj mend shumë mirë, vetëm pjesë. Sa që në rrugë Shqipni? Disa muaj kem qëndru të disa familjarë të gjyshet.
Mande jemi kthye në Kosovë. Në Kosovë u kthyt. Pastaj nisi edhe kjo faza identifikimit të trupave. Çfarë kujtohet kjo fazë dhe kur arritet me gjithë trupin e babës? Edhe ku e gjatës? E dim që disa lokacione kanë qenë shpërndarë. Trupin e babit e kanë gjithë në Batajnis bashkë me agjen, po ju në kohët njëjtë, kjo ka qenë një dhimbje halama e madhe, se dy vlazen ju në këthyë në kohët ndryshme. Fillimisht është gjithë trupi agjit, në basë 4 vite nëse më ajme në firë. Në basë një vitit që u gjithë agja është këthyë, po 2006 në mandej babim. Edhe që atëherë të kishëm një, si me thamë, një farmushë që ke fillu me këtu. Po, po. Edhe çfar bote ishte për ty? Nuk muj me përshkru, në ashtaj pa kuptimt, është e thjetë tashti, kur përbalime me vdekjet familjarve dhe kur e shë një kufum, një trupa jetë, e përjeton shumë ma letë vdekjen, se është njërë ma mire përshëndetjes me qatë përsan. Mënyra që shënë këthy babje dhe ojgji, kanë qenë arkivollet mbyllura, ndështë anë kesët zezda, eshtërat dëmtumë, dhe Majrona për neve si familje ka qenë tash 5 vjetë, ju në këthy edhe një pjesë tjetër e babit. Në pas një kohë gjatë në 70, ma shumë se 10 vite, që ju në këthy eshtërat e babi, ju është këthy një pjesë tjetër që ka mbetë në 7 rrugës. Dhe është bërë i varimi para 5 vjetë. Jo vetëm i babi, po edhe i nën fshatarëve tjerë. Shkurt, përshka të kohës, qështë është për ju më këthy këtu gjithë për vjetur, edhe ma më si nusja dhe ma rona kesë që ju e moderoj që si me thonë këtë organizim këtu, edhe të regu që i një ndër 150 jetimt e fshatë e ljumenisë. Për mund si që thash nuk është e letë, po mundona që dikosh me folje në emën që aty në të fmive, me qenë krenarë që ata prindë që nuk janë sot mu, që kanë lonë dikën mrapan dhe që mundohë me gjithë të ditë, me qenë gjithë krenarë me qka ata kanë lonë mrapan. Punojmë, studiojmë, gjithë gjo e bojmë për gjakin e dyna, të i kujtu ata. Gjithë stane jetojmë njërën ma shqiptare të mundshme, që ata me qenë krenarë, si qysh mami e ka interpretu të na, andra e babit u konë që babit edhe agjit, se kanë qenë të pandashëm, që fmit e tyre më rritë shqep. Me full lërshëm shqep ku të dënë rrugë, që ajo arritë, tash në është me shrujtëzu që ata që ka ata na e kanë mundësu edhe me arrit më të mirën që ata kishin dashur për neve. I faleminderit shumë për kohën e lavdi martirëve dhe dëshmorëve. Faleminderit edhe juve që keni ardhur, na keni respektuar. Faleminderit. Ishte Rëfim Nil, Lëndita Morinës, bie dëshmorit ose martirit edhe xhaxhojën e kohë të vrarë ose të masakruar këtë masakër dhe e mbjetuar masakrës. Ndrojmë tani temë të informacionit, do të flasim për një hall të qytetarëve që ka të bëjë me shtrëngimin e tarifave të energjisë elektrike, për të do të vendosën zërëj. Tarifat e energjisë elektrike, të cilat u rritën për 15% vitin e kaluar nga kjo e diele, nuk janë më në fuqi. Për çmimin e ri që do të jetë për vitin e vazhdim, bordi i zyrës së rregullatorit të energjisë do të mblidhet nesër. Në renditë janë 3 pika të cilat edhe pritet ta definojnë çmimin e energjisë. Zyrtarë të ZRE-s i kanë thënë televizionit se nuk mund të bëjnë të ditura propozimet për tarifat e energjisë, duke thënë se të njëjtat do të kuptohen gjatë mbledhjes të së martës. Megjithë këtë, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Ferhat Shala, thotë se mund të ketë ulje të çmimit. Gjithë parametrat që janë zhvilluar deri më tani dhe në atë që ka kemi parë, ne konsiderojmë që bordi i ZRE-s do të merë vendim të arsyeshëm, vendim meritor. Dhe në bazë informacionës që kemi në ngritje nuk do të ketë, mund të ketë një zbritje ose një ullje të butë të çmimit energjisë, si rezultati asaj që janë vërsuar në kontinuitet gjatë vitit që lapë. Deputeti Shala kritikon qasjen e ZRE-s duke thënë se institucioni do duhet të ishte më transparent në lidhje me propozimet që ka për çmimin e energjisë. Të njëjtën e thot edhe ekonomisti Safet Gërgjaliu, i cili pret që vendimi i këtij institucioni të jetë i bazuar në hulumtim të detajuar.
Duhet të ketë analist mirë fillë dhe veprimet të matura, çdo ngritje e çmimit eventual të energjisë elektrike në Kosovë do të dëmtoj aspektin ekonomik, do të rëndoj më tepër aspektin social, mi po me kalimin e kohës e tëra kjo po merë edhe për masa politike, kur dihet fare mirë që në veri edhe me tutje nuk ka klarësi dhe transparencë. Si pas Gërgjaliut, nëse qytetarët përballen edhe me një rritje të energjisë, kostoja do të jetë e papërballueshme. Po shfrytëzohen monopole dhe po shfrytëzohen çmime të cilat po ngritën me shpejtësi, por nuk po vinë në stadin fillestar, dhe nëse ndodh kjo edhe me energji elektrike, që të kemi rritje eventuale, ndërsa pagat i kemi të palivizura që në sektorin privat, qoftë në administratën publike, besoj është diçka që do ta rëndoj edhe më tepër. Çmimi i energjisë elektrike u rriti jashtëzakonisht shumë në prill të vitit të kaluar, rritje që u vrejte u kritikua sidomos në muajt e dimrit. Ky ka qenë informacioni i fundit për sot. Më gjërësisht informacionet e klajmet shëndrore në 19:30 të rejat e fundit i gjeni në tokalqini.com. Unë le takim nesër në orën 17:00. Mirëmbrëmje.